Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Shqipify. Sot do të mësojmë foljen udhëtoj në kohën e tashme dhe në kohën e ardhme. Si gjithmonë, do ta lakojmë foljen në secilën kohë, do ta praktikojmë në disa fjali dhe në fund fare do ta praktikojmë në të dy kohët njëkohësisht në një paragraf. Le të fillojmë. Në kohën e tashme, I travel. Unë udhëtoj, I travel. Ti udhëton, you travel. Ai or ajo udhëton, he or she travels. Ne udhëtojmë, we travel. Ju udhëtoni, you travel. Ata or ato udhëtojnë, they travel. Some examples. Unë udhëtoj shpesh për punë. I travel often for work. Unë udhëtoj shpesh për punë. Ti udhëton me familjen çdo verë. You travel with your family every summer. Ti udhëton me familjen çdo verë. Ata udhëtojnë nëpër Evropë çdo vit. They travel around Europe every year. Ata udhëtojnë nëpër Evropë çdo vit. In the future tense, në kohën e ardhme, I will travel. Unë do të udhëtoj, I will travel. Ti do të udhëtosh, you will travel. Ai or ajo do të udhëtoj, he or she will travel. Ne do të udhëtojmë, we will travel. Ju do të udhëtoni, you will travel. Ata or ato do të udhëtojnë, they will travel. For example, unë do të udhëtoj në Itali muajin tjetër. I will travel to Italy next month. Unë do të udhëtoj në Itali muajin tjetër. Ti do të udhëtosh me avion. You will travel by plane. Ti do të udhëtosh me avion. Ne do të udhëtojmë së bashku. We will travel together. Ne do të udhëtojmë së bashku. A practice paragraph, as I mentioned in the beginning. Një paragraf për praktik. Sot, unë udhëtoj për në qytetin tim të preferuar dhe ti udhëton drejt një destinacioni të ri. Today I travel to my favorite city and you travel to a new destination. Ne udhëtojmë shpesh, ndaj jemi mësuar me rrugën dhe organizimin. We travel often, so we are used to the road and the planning or organizing. Edhe shokët tan udhëtojnë këtë fundjavë për pushime. Our friends also travel this weekend on vacation. Nesër do të udhëtoj përsëri për punë, ndërsa ti do të udhëtosh për të vizituar familjen. Tomorrow I will travel again for work, while you will travel to visit your family. Ne do të udhëtojmë shumë këtë sezon, sepse duam të shohim vende të reja dhe të krijojmë kujtime të bukura. We will travel a lot this season because we want to see new places and create beautiful memories. Edhe një herë vetëm në Shqip, one more time, only in Albanian. Sot unë udhëtoj për në qytetin tim të preferuar dhe ti udhëton drejt një destinacioni të ri. Ne udhëtojmë shpesh, ndaj jemi mësuar me rrugën dhe organizimin. Edhe shokët tanë udhëtojnë këtë fundjavë për pushime. Nesër do të udhëtoj përsëri për punë, ndërsa ti do të udhëtosh për të vizituar familjen. Ne do të udhëtojmë shumë këtë sezon, sepse duam të shohim vende të reja dhe të krijojmë kujtime të bukura. Një listë me fjalë të reja nga shembujt e sotëm. A list of new words from today's examples. Shpesh means often, shpesh. Ver, summer, ver. Avion, plane,
avion. Jemi mësuar. We are used to. Jemi mësuar. Pushime. Vacation. Pushime. Vende të reja. New places. Vende të reja. Krijojmë. We create. Krijojmë. Dhe kujtime. Memories. Kujtime. Kaq për sot. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos harroni të bëni like, subscribe dhe ta ndani Shqipify me miqtë tuaj. If you want to speak more fluently in Albanian, please send me an email at shqipify@gmail.com, which you can find in the description below. I hope you like this new format of our videos in order to incorporate some more Albanian speaking and you can hear more Albanian from me. And I will see you in our next video. Stay tuned!